Pasioni për historinë, mjeku në minjur 82 vjeçar, Fedhon Meksi në Tiranë, e nxiti të shkruaj edhe për njërin ndër personalitetet e dinastisë së bushatlinjve të Shkodrës. Mahmud Pash Bushati, Skënderbeu i ri, e promovoi në bibliotekën Marin Barleti, në praninë e tre shigimtarve të bushatlinjve, të studiuesve, drejtuesve të pushtetit vendor, qytetarve shkodrane të tjerë. Bushatlit atë e birë janë nismëtar të nacionalizmit shqiptar. Po që në vitet 1756, atere kur Bushatliu Baba nëzori këtu në Shkodër telalët e ti, dhe ata telalë thanë që do ketë barazi në mes muslimanve dhe katolikve së pari. Ata thanë gjithashtu që edhe ata artizanët e Shkodrës, që ishin ndarë në dy kooperativa, do kenë liri që të vendosin, të punojnë dhe të bëjnë tregti ku të duan. Këto janë shumë gjëra interesante, që janë thënë këtu në Shkodër, në një kohë që në vende tjera as mendoje. U mendua mbas 33 vjetësh që këto të përsëriteshin edhe një herë në revolucionin francez, në barikadat e Parisit. Meksi thot se krahasimin e Mahmud Pash Bushatit me Skënderbeun e ka bërë populli dhe jo ai si autori i librit. Është populli që ka quajtur Skënderbeu. Luani i Shkodrës, Skënderbeu i ri, këto janë që i ka dhënë populli. Unë vetëm sa kam quar në libër ato që i thot populli i Shkodrës. Ai së pari, ashtu si Skënderbeu, mblodhi shkodranët e theve të ndryshme edhe bëri ushtrinë e tij. Edhe Skënderbeu pa të thënë që bashkimi bën fuqinë. Si Skënderbeu, ky luftonte me luftën popullore, po edhe me, në mënyrë frontale me luftën moderne. Si Skënderbeu e tjera tjera. Ky ishte Skënderbeu i ri. Ndërsa për botuesin e këtij libri, Jani Malo, Bushatlin dhe Ali Pash Tepelena, kanë luajtur një rol të dorës së parë në ngjizjen e shtetit shqiptar. Bashkë me Ali Pashën, dy nga njerëzit më të shquar për formimin e shtetit, njëri në Shkodër dhe tjetër në Pashallëkun e Janinës. Duke marë parasysh dy figurat të cilat janë me vlerë për historinë e Shqipërisë, qoftë babaj vetë dhe biri Mahmudi, janë dy figura që me thënë drejtën pak janë vlerësuar në gjithë kohën. Jo vetëm për faktin që janë familje me traditë në Shkodër dhe shumë, me shumë ndikim, por janë një familje të cilat kanë vlera dhe kanë dhënë një kontribut edhe për shtetin shqiptar, për formimin e shtetit shqiptar. Pashalleku i Shkodrës i kryesuar nga Mahmud Pash Bushati, i përket viteve 1757-1831, i cili njihej si gjysmë i panvarur nga Perandoria Osmane. Territori i Pashallekut të Shkodrës përfshin hapësirën nga Bosnja e Ohri e deri në Berat.